Jena kënë për detlin e djalit, ka pas djali 49 jetorin, edhe kënë vestu atje, si ishim të kur nja. Kur kënë ardhë në dëmë dhe to, e kënë gjithë derën të hapën, shpërthyer ta. Kemë lejmë në polici, kanë ardhë tanë, kaq më të përzim gjë. Keni pas në konflikt? Jo, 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 si se ndrit djalit. Asi sen, vëni pastër, fshati pastër, asi sen, asi sen. Ju ka friksuar ngjarja? Pa i fiksu e ta shifi e fiksu nëse i sa ku do ku do. Ta në thmija, tre me nusja, tre me në petana, po. Qa me ba, thmija dhe kjo është në ramë. Policia, ju vërën piti? Po, ka ma, që qka. Shpërthim i fort, e? Në qërë ore? Ka ore 10:20. Ka ken? Ku ishit ju? Në në shtritën. Për zëtë në rëvot. Thom, ati bëjnë zonë kësoj botërës, ma dhe hajtë se ishna në dy loma dhe qëtër. Ati bëjnë zonë, hajtë s'pej bëjnë zonë, se disa herë kanë grabitë dhe këtë mua. Thash s'pej bëjnë zonë, se pej hinga zepi. Thash mos ka ardhë kush të shpia e kësojna. Hajtë si bëjnë zonë, vesh kur mësot kjo në dhe që më borën telefonë mësot ishtu, ishtu në kanë rullë një botër. E, thash botërës të me, ka ka kene shpërthim. Shpërthim i fort, eh? Ka kene. Kjo para disa vitesh kanë vjedhur 2-3 herë, mua më kanë grabit. 3 herë masë dhe shpijove. Kështu që nuk i bënë zë për me trem, vetëm në edhe kur një me kjo që mori, e mora në telefon, më thot ishtë në ishtë në botër në kanol. E, i thëmë, bo dada i heme, ka ka kënja i gazep më ramë, thashtë. Për zotën, kjo për arsye nuk dim gja. Nuk dim gja se kjo s'ka pas kur i dhe konfliktit me kur kanë. Kjo ka këshirë punë dhe vjeta gjithmonë, ka jetu me dirë zbalit. Dhe ka lënë fëmijën jeton me gjyshet vetë, ka shku me grua, me grua me vajnë këtë shpi që ka.